Shkojmë në hapësirën e ftuarit të ditës. Çdo ditë në fakt në hapësirën e ftuarit të ditës ne përpiqemi të analizojmë aktualitetin politik të ditës me ata që janë protagonistët kryesor, politikanët, deputetët. Sot do ta bëjmë ndryshe këtë analizë, do ta bëjmë me kolegun Osman Stafa, të cilin e kam në studio dhe e falenderoj për prezencën. Kënaqësi ti jesh këtu Osman. Shumë faleminderit, kënaqësi edhe për mua. Do ta bëjmë bashkë këtë analizë sepse publiku ka nevojë të kuptojë për te asaj që deklarojnë politikanët për interesat të caktuara dhe ndoshta ndonjëherë edhe personale. Kështu që publiku do të kuptoj cila është në fakt situata reale politike e vëndit ton. A kemi vërtet ne një opozit kaotike, apo po bën sikur është e tillë? Apo ka një sinjal të qartë për një marveshje të mundshme mes opozitës dhe qeverisë dhe cilës opozit në bitë gjitha? Sepse po të kemi parasysh atë që ndodhi sot sërish në seancë parlamentare, seanca prap ishte në kaos, rithemelimi prap bëri zhurmuesin, prap pa mundsoj zhvillimin e saj, por kishte një deklarim nga ministra Spiro Pali, e cila tha, sillni provat, propozimet tuaja edhe njerë, sepse nuk mund të mbani më peng parlamentin. Dhe këtë artikulim në fakt e kanë bërë të qartë edhe disa emra të rëndësishëm të kësaj opozite, të cilët këtu në këtë studio Osman kanë kërkuar mjaft më le të gjehet një tjetër mënyrë për ta vazhduar aksionin opozitar, por për të rikthyer normalitetin në parlament. Ju e patë të tillë, e pasi një sinjal këtë deklarimin e Spiro Palit sot si një marrëveshje të mundshme, ndoshta që do ndodh ose po ndodh mes majorancës dhe cilës opozitë mbi të gjitha. Në fakt është e vërtetë Ola, përgjatë gjithë këtyre 5 muajve, unë sikundër dhe kolegët e tjerë që mbulojmë zhvillimet në opozitë apo edhe në kuvendin e Shqipërisë, kemi raportuar për situatën kaotike në kuvendin e Shqipërisë ku prej 5 tetorit është bllokuar jeta parlamentare si në kuvend po ashtu edhe në komisionet parlamentare për shkak të kërkesave të opozitës, flas shumicës së opozitës, të cilët kanë drejtuar në themi në pas 2021-shit 10 kërkesa për ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare. Si një drejt kushtetuese. Si një drejt kushtetuese, patjetër, kjo është shumë e rëndësishme për të thënë. Dhe 8 janë rrëzuar, një është pranuar ai në senatorëve dhe një tjetër i cili u la në mes për masakrën elektorale të vitit 2021 që nuk vazhdoi më tej. Pra, kjo ka qenë kërkesa thelpsore e opozitës për të hetuar me atë çfarë jo kishte në dorë, se çfarë ndodhte me koncesionet në shëndetësi, duke qenë se ka akuza mjaft të mëdha, se ka korrupsion, ka abuzim e të tjerë, sikundër edhe me ligjin që lidhet me ose më saktë për dalë ke kërkesa e dytë që lidhet me faktin e një lajmi të publikuar për rrjedhjen e dhënave nga sistemi Teams dhe për konfliktin e interesit. Si një situatë tjetër që lidhej pastaj edhe me ligjin e investimeve strategjike. Dhe duke qenë se këto nuk u pranuan, shumica e deputetëve vendosi të krijonte këtë situatën e bllokimit të jetës parlamentare, mos e bojkotonte, por të bllokonte dhe të pamundsonte, por që në fakt do të jemi të qartë të sinqertë që përgjatë gjithë këtyre muajve, flas sa i takon jetës parlamentare, në fakt është tentuar bllokimi, por majoranca është ka vazhduar pra punimet pa debat, pa diskutime të ligjeve të ndryshme që ka kaluar në kuvendin e Shqipërisë, madje disa shumë të rëndësishme, lojat e fatit apo dhe ligji për zonat e mbrojtura kaloi pa debat, apo dhe buxheti që kaloi për 4 minuta dhe kaluan. Por nga ana tjetër opozita deklarojnë se ne jemi duke vijuar një betejë e cila është shumë e rëndësishme për ne, jetike, për shkak se nëse ne na hishet e drejta për të ngritur komisionet hetimore parlamentare, atëherë çfarë funksioni kemi ne më, se ne vetëm atë drejt kemi kur jemi në opozitë. Thënë e gjitha kjo, situata aktuale është e tillë, të paktën sipas burimeve të mia, di që ka negociata mes palëve për të arritur një ose për dalë nga kjo situata për të rikthyer normalitetin në parlament. Për të rikthyer normalitetin parlamentin e Shqipërisë. Mes kujt? Pra mes majorancës? Mes majorancës dhe grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pra opozitës. Sepse duhet jemi qartë edhe me termat në mënyrë që se edhe nga situata e krijuar, do duhet që edhe njerëzit që na dëgjojnë pra të kuptojnë. Dhe kjo e ndikuar dhe e mbështetur edhe deklarata që zonja Spiro Pali bëri, pra përveç asaj deklaratës që ju cituat, shtoi edhe pjesën tjetër, jemi shumë afër që të gjejmë zgjidhje për këtë absurditet.
Pra, vetë zonja Spiro Palë ditën e sotme pohoi se palët janë shumë afër zgjidhjes së ngërçit politik të krijuar këtu e 5 muaj më parë dhe që vazhdon pengon jetën normale parlamentare. Majoranca mendon se kjo është absurditet, nga ana tjetër opozita deklaron se kjo është një drejt ose më saktë ka qenë në një reagim i tyre për shkak të pamundësisë dhe shkeljes drejtave kushtetuese që janë mohuar deputetëve të opozitës. Ju keni informacion se kush po negocion me kë nga palët? Në fakt do duhet thënë që negociatat dhe diskutimet janë duke vijuar, janë akoma nuk janë përfunduar dhe për shkak edhe të respektimit situatës ku negociatat ndodhen, nuk mundet ende që t'i themi emrat cilët janë duke diskutuar negociatorët, por qëllimi është që të dilet nga kjo situatë, pastaj do shohim se cila do të jetë forma. Opozita do bëj përsëri kërkesat siç ka parashtruar zonja Spiro Palë dhe të kalojnë me ligjin e ri. Që në fakt opozita e ka quar, pra ligjin e ri për ngritjen e komisioneve vetimore parlamentare, që opozita e ka quar në gjykatën kushtetuese për të kërkuar shfuqizimin e këtij ligji. Por nga ana tjetër nuk duhet harrojmë edhe rolin e faktorit ndërkombëtar që ne kemi parë deklarimet e tyre të her pasershme kur kërkojnë